Përshëndetje të nderuar televizionistë të Adrianet, jemi përsërisë së bashku në emisionin Përqasje këtë radhë nga Tirana, nga zyra e Ministrit të Shtetit për Inovacionin dhe Administratën Publike, zonjës Milena Harito. Faleminderit zonjë që jeni në mënyrë të korresponduar me studion e Adrianetit. Faleminderit ju për ftesën. Është kënaqësi. Sigurisht do të flasim për punën tuaj në një farë mënyrë për t'i raportuar qytetarëve problematikat në interes të tyre, padyshim. Duhet filluar me amendimin e ligjit për median online. Pse erdhi nevoja e amendimit të ligje? Ky është një ligj i cili përafron një direktive europiane. Në të vërtet të gjithë e dim, ju e dini, unë e di, fëmijët tanë e din edhe më shumë, që bota online po merë gjithmonë e më shumë një pjesë të botës reale, në kuptimin e ekonomisë, në kuptimin e marrëdhënieve sociale, në kuptimin e njësër aktivitetesh, në kuptimin e dijes, sepse njësër gjërash që më parë nuk gjëndeshin ose gjëndeshin vetëm në për libra, tani gjënden online. Pra, kemi një zhvendosje të aktivitetit njërzor, le temi, drejt botës online. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë që kjo pjesë e botës duhet reguluar me ligje, me norma, ashtu si që regulohet pjesa tjetër. Kishim një ligjë të 2009-ës apo ja? Pa tjetër. Kjo ligjë 2009-ës përafronte një direktivë europiane, direktive cila ndërko ka pësuar edhe ajo zhvillimet e veta, sepse bota online e cënë shumë shpejt, më shpejt se ligjet, dhe për këto arsye, edhe sepse portalet në Shqipëri ishin ende të vegjël në gjuhën shqipe, të jo shumë të fuqishëm, nuk e njihnin, nuk e zbatonin këtë ligj, për shumica e tyre nuk e dinin fare që ishin pjesë, rregulloheshin nga ky ligj, dhe për këtë arsye është vendosur që edhe në parafrim të direktivës të bëhen disa amendime për ta saktësuar, për ta qartësuar, për të zgjidhur disa probleme që hasen sot në botën online. Nuk është në një farë mënyrë një kujdes i qeverisjes tuaj, unë i referojmë faktit që kryeministri Rama në vazhdimësi dhe me sens pejorativ i referohet medias online. Artikulimin e ka përgjithsisht pasur me terma, po lexoj unë si gazetar, lexoj një lloj shqetësimi në raport me median online, e cila domethënë një lloj censure që mund ta bësh në mediat e tjera, është e vështirë ta bësh në bie fjala në Facebook, që është një rrjet social i dimensione magjik, pse jo? Patjetër që është magjike ajo çfarë na ofron sot bota online dhe padyshim që askush nuk ka as iluzionin që kjo botë mund të censurohet dhe aq më pak dëshirën. Dhe kryeministri Rama është ndoshta i fundit që do të synonte çfarë do lloj kufizimi lirie në këtë fushë, sepse është vetë përdorues jashtëzakonisht i hershëm dhe i vazhdueshëm i këtyre lloj medjave. Pra kjo nuk ka lidhje fare me personin. Sipas mendimit tuaj, se sigurisht që kjo nuk ka lidhje, teoria absolute në këto gjëra nuk ka. Jo sipas mendimit tim, sipas fushës time të përgjegjësisë. Ky ligj, ligji që quhet i tregtisë elektronike dhe shërbimeve online, është ligj në fushën time të përgjegjësisë. Dhe unë kam detyrim nga progres raporti, i cili përmend këtë çështje, përmend faktin progres raporti i fundit, ai viti 2015, përmend faktin që portalet si media online nuk kanë rregullim në Shqipëri, edhe aty kemi një pasaktësi në fakt dhe në progres raport, sepse rregullimi ekziston, por transmeton faktin që ky rregullim nuk njihet, nuk zbatohet. Dhe e kam patur këtë diskutim në shumë studio televizive me shumë kolegët tuaj, shumë shpesh për fat keq nuk i kishin lexuar amendimet dhe ndoshta as ligjin, po kjo nuk ka gjë sepse këto ligje janë relativisht teknike dhe nuk prish punë. Është detyra jonë ta shpjegojmë. Amendimet janë kryesisht saktësime të këtij ligji dhe po ju jap disa shembuj. Një nga shqetësimet e para është po krahasoj gazetën e shkruar me shtypin online. Në një gazetë të shkruar dihet kush është botuesi, dihet ku e ka adresën, është përgjegjës për çfarë shkruan dhe mund t'i adresohesh për të bërë për shembull një përgjinshtrim. Drejt. A dini ju sot ta bëni këtë gjë për një pjesë të portaleve online në gjuhën shqipe? Do jetë vështirë, po jo e pamundur, sepse ka hapësira përgjithsisht komenteve ku ju mund të komunikoni. Unë jam ndërpërdorues e parë, ju vini nga Franca, por unë jam ndërpërdorues e parë të internetit në Shqipëri. Po e di. Para Ramës. Shumë mirë. Edhe kështu që e njoh, edhe kam një farë mënyre edhe këto rrjete sociale i kam përdorur fillimisht dhe me sensin e magjisë së demokracisë. Kështu që të gjitha në një farë mënyrë komunikimin ta jave, po ndoshta ta vash, ndoshta pra, demokracia është një çështje komplikuar,
e cila rregullohet në të gjitha drejtimet. Në shoqërinë me zhvillim si kjo jone. Në të gjitha shoqërinë, ky problem që ngrem nuk është problemi ynë, ne dimë rastin Delfi që sapo është trajtuar nga gjykata evropiane e drejtave të njerëzit, që ka të bëjë me Estoninë, që është vend shumë i zhvilluar në këtë drejtim. Pra, është një çështje që është aktuale në botën ku jetojmë. Dhe edhe një herë, ligji që sjellim ka disa mendime kryesisht saktësuese. Pra, së pari qartëson detyrimin për portalet e regjistruara në Republikën e Shqipërisë që të kenë një adresë ku të mund t'i kontaktosh, thjesht. Pra, nëse do të bësh një përgjeshtrim të dish kujt t'ia kërkosh këtë gjë. Krejt normale, krejt e drejtë. Krejt normale. Nuk prek fare përmbajtjen editoriale, pra, ashtu si për gazetat e shkruara, përmbajtja editoriale, cila është përgjegjësi e atij që shkruan, nuk preket fare nga ky ligj. Prek diçka që është e veçantë në botën online, në ndryshim nga gazeta e shkruar. Komentet e të tretve. Në gazetën e shkruar nuk ka komentet e të tretve. Pra, ju nuk jeni personalisht dhe në përgjegjësinë që keni me propozimin që ka bërë zonja Bregu për të vendosur një filtr etik qytetar edhe në ndaj personave të tretë. Sepse në një farë mënyrë etika e munguar është edhe në nivel profesional dhe nuk i referohet vetëm medias, po edhe politikë bërjes. Patjetër, po është një çështje problematik. Është një çështje shumë e ndryshme. Pra, patjetër që në çështjet e etikës kemi të gjithë shumë për të bërë, mund të rregullojmë, mund të bëjmë ligje, mund të bëjmë rregulla, mund të bëjmë shumë gjëra. Por nuk është ky objekti i këtij ligji. Për sa i përket amendimit të deputetes Bregu, ai bën përgjegjës portalin a priori për komentet. Pra, i vë detyrimin të kontrollojë komentet. Pra, shkon shumë më larg nga direktiva. Dhe është i cilësuar shprehimisht në progress report si një amendim që nuk është amendimi i duhur. Ndërsa ligji që sjellim, pra ligji që quhet për tregtinë elektronike dhe shërbimet e shoqërisë informacionit, është totalisht në përputhje me direktivën, ndjek orientimet e direktivës dhe sjell pra këtë risi që përmbajtja e të tretve, e cila nuk ekziston në shtypin e shkruar, nuk ekziston as në televizion, nuk ka përmbajtje të tretve, të ketë një farë rregullimi. Pra, nëse dikush del dhe thotë, ne mendojmë gjithmonë për çështjet e shpifjeve, por ka gjëra më të rënda në botën ku jetojmë sot. Për shembull, nëse dikush bën thirrje për terrorizëm, do të rekrutoj të rinj që mund të jenë të çoroditur dhe të bëj pjesë të grupeve që shkojnë të bëjnë pjesë e xhihadit. Pra, kjo do zgjidhem me profesionalizmin e gazetarëve cilët i menaxhojnë, por jo gjithmonë janë gazetarë. Çdo gjë në botë mund të nisemi nga ideja që zgjidhet me profesionalizmin e atyre që e bëjnë dhe në këtë rast nuk do të kishte nevojë për asnjë ligj. Profesionalizmi është dhe përgjegjësi, ëh? Profesionalizmi është patjetër përgjegjësi, por ajo që dua të them është në çdo fushë mund të themi nuk ka nevojë për ligje sepse ka përgjegjësi. Do ishte shumë bukur sikur ishte kështu, do jetonim në një botë ideale. Fakti është që shoqëritë njerëzore krijojnë ligje për të përcaktuar qartë përgjegjësitë dhe pikërisht këto bën dhe këtë. Duhet të flasim më shumë edhe për përgjegjësitë si flasim për të drejta, se ka konsum të madh të folurës, pavarësisht se praktika është problematike, po për përgjegjësitë. Dhe flasim për një element tjetër, sigurisht në planin e përgjegjësive. Në raport me refuzimin që i bëri presidenti i Republikës amendamentit të deputetit Peza, për radio televizionin publik. Ju si e shikoni refuzimin e presidentit dhe kaloi sot në komision sigurisht. E mirë kuptuar, po për ta lexuar dhe për ata që na ndjekin që nuk janë të shumicës, janë pakicës elektorale. Si e shikoni ju si ministre me portofolin e dur për këtë? Ministre shteti, po. Me portofolin e dur, do të thoja, si pas ligjit, unë kam disa përgjegjësi të caktuara në çështjet e medjave që kanë lidhje me tranzicionin e tyre drejt medias digitale. Ndërsa, për çështjet e tjera, ligjvënësi, pra kuvendi, Parlamenti i Shqipërisë, ka vendosur që ligji i medias të trajtohet nga Parlamenti dhe jo nga qeveria, pikrisht për të evituar çdo lloj ndërhyrje të qeverisë në çështjet e medjave. Thënë kjo, mund t'ju jap opinionin tim si antar e qeverisë. Amendamenti i propozuar nga një grup deputetësh, nga 28 deputet, nëse nuk gabohem. Zakonisht amendamentet marrin emrin e deputetit iniciator. Iniciator, deputetit, atëherë le të themi amendamenti Peza, zgjidh një çështje e cila është një plagë e madhe që prej 2 vjetësh Radio Televizioni Publik Shqiptar, për të cilin qeveria dhe unë personalisht në përgjegjësitë e mia kemi punuar shumë gjatë këtyre 2 vjetëve që ta çojmë përpara në tranzicionin digital dhe në një sër gjërash të tjera.
prej 2 vjetë e gjysmë nuk ka një drejtor të përgjithshëm. Ka vetëm një nën drejtor që luan rolin e drejtorit, sot që flasim, por nuk ka një drejtor të përgjithshëm, për një kohë gjatë nuk ishte bord drejtues. Pra, është një situatë bllokimi që dëmton në radhë parë publikun shqiptar. Dhe, pa, rrezikon kjo të dëmtoj, unë kujtoj gjithmonë zotin Rama kur premtoi që televizioni publik ta çojë ke publiku dhe jo ta mbajë ke partia. A dëmton kjo këtë premtim elektoral, sepse në një farë mënyrë shqetësimi i presidentit si qytetar në leximim racional pa e ditur problematikën, pra nuk flasin gazetar, flasin nga ata që pa e ditur problematikën, unë e kam ndjekur, ka 2 vjet që nuk ndërtohet dialogu, dikush çohet nga komisioni, lë komisioni njëri bi opozitës, njëri është krejt normale. Po ky emrim që do jetë një ançëm domosdoshmërisht, jo konsensual, a do ta dëmtoj faktin për ta bërë televizion 2 vjet nuk është bërë në fakt i publikut. Ky amendim e sjell zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të televizionit eksaktësisht në të njëjtën formulë si zgjedhja e presidentit. Kështu që unë do doja t'ju ktheja pyetjen, a është presidenti partiak? Po, është zgjedhur me 70+1, ndërkohë që ka kërkuar të zgjidhet me një shifër shumë të madhe drejtori i drejt, po unë jam qytetar, nuk jam presidenti. Unë jam ai që ndjek prandaj. A dëmton kjo për ta sjellur në interesin tim programacionin e RTS-s, radio televizionit të shqiptar? Kjo e nxjerr radio televizionin shqiptar nga limontia absolute që shkakton mungesa e përgjegjësisë. Folëm pak bashkë përpara për përgjegjësinë. Unë mendoj që çdo gjë është gjëja e dur dhe për këtë arsye mendoj që shteti shqiptar dhe parlamenti shqiptar vendosi të kalojë në formulën e presidentit, që është formula zgjedhja e presidentit të Republikës me formulën e sotshme, pra që nëse nuk gjendet konsensus në 3 raunde, të zgjidhet në raundin e 4, që shteti të funksionojë. Pra, një funksionim ndoshta nuk është i paramenduar. Ai që ne do të ndronim, por është një funksionim. Duket interpretimi i sinqertë. Dhe nëse dhe prova më e mirë që ne kemi qenë në me besim plot që donim ta çonim përpara këtë gjë, se nuk e morëm këtë vendim si majorancë në ditën e parë të mandatit. E morëm këtë vendim pas 2 vjetë e gjysëm statu quo-je, e cila e degradoi televizionin publik me vend që ta përmirësonte atë. Kështu që mendojmë që është vendimarja e dur të shkojë përpara televizionit publik. Okej, në raport me digitalizimin e fushës, ku jemi? Me sa di unë duhet ta kishim funksional në 2015-ën, në mos gaboj, apo në 2016-ën? Sipas Konventa e Gjenevës i detyronte të gjithë shtetet të kalonin në transmetime digjitale në qershor të vitit 2015. Në shumicën e shteteve kjo gjë ndodhi, edhe në shtetet rajonit, në një pjesë kishte vonesa dhe ne bëjmë pjesë te këta shtete për arsye sepse ne trashëguam një proces nga qeveria e kaluar, i cili ishte ankimuar në gjykata. Pra ishte një proces me parregullësira, me vendime të gabuara, i cili u ankimua në gjykata nga kompanitë dhe si përfundim ne zbatuam vendimin e gjykatave të trashëguar, pra, dhe kjo gjë shkaktoi vonesat e veta. Prej kontrata për digitalizimin e radiotelevizionit publik, i cili do të sjellë dhe digitalizimin më tej të tregut mediatik, përveç asaj çka ekziston nga operatorët privat, është nënshkruar prej një viti tashmë. Kompania gjermane, të cilës i dha të drejtë gjykata, është duke punuar. Jo më larg se këtë javë ka konfirmuar që në fund të muajit prill do të hapet alotmenti i Tiranës, që është dhe më kryesori, më i madhi në numër, dhe do të vazhdoj punën intensivisht për të tjerat, por le të themi mungesa e bordit dhe mungesa e drejtorit përgjithshëm ka patur efektet e veta në vonesa të ndryshme që ka pësuar dhe implementimin kontratës. Po, në këtë treg që po flasim konkretisht, ju vështirësit apo problematikat më të mëdha, sigurisht është me problematika tregu mediatik, ku i keni hasur? Në televizionet e mëdhaja, mbulimi si pas ligjit i gjithë teritorit, komunikimi me ta, respektimi i ligjit nga ta, apo në televizionet e vogla, që përgjithsisht i lenin hije? Gabim se, taksa paguës janë gjithë. Edhe njëherë, në fushën e medias, sovrani, pra kuvëndi, ka vendosur që nuk është qeveria ajo që regulon këtë treg. Dhe ka përcaktuar një regulator, që është AMA, i cili varet nga kuvëndi dhe jo nga qeveria, pra nuk ka një marrëdhënie drejt për drejt me qeverinë, i cili ka detyrën të reguloj këtë treg. Mund të bëj një krahasim me tregun e telekomunikacioneve,
ku gjithashtu kemi një regulator të pavarur nga qeveria që varet nga kuvendi dhe që funksionon tashmë prej vitesh dhe funksionon me vështirësitë e veta, po me një profesionalizëm të ndjeshëm. Po ashtu edhe AMA duhet të reguloj këtë treg, që është një treg i vështirë, pa tjetër është një treg i vështirë. AMA duhet të përforcoj kapacitetet e veta dhe të çoj këtë detyrë që ka përpara. Po, të raport me amendamentin balla tashmë të rëzuar, keni patur një qëndrim zyrtar si ministri, i cili kërkonte që t'i jepte, do të thonë, fliste për një element sipas shumë kolegëve, një element që cënonte pavarësinë e këtyre medjave, duke i dhënë mundësi që të jenë pronar të një shumicë aksionesh. Nuk do të thoja nga BE-ja në raport. Nuk do të thoja cënonte pavarësinë, ndryshonte strukturën e pronësisë në media dhe është gjithashtu një nisëm e kuvendit, pra nuk ka pjesë qeveria në këtë çështje, por qeveria nuk është në kozmos, sigurisht edhe kuvendi, qeveria është produkti kuvendit. Qeveria është produkti kuvendit, por demokracia është pikërisht ndarje pushtetesh. Padyshim. Dhe kur vendoset që në një çështje përgjegjësia ka kuvendi, por siç folëm bashkë, përgjegjësia duhet i mbajë ai që i ka. Pra, kuvendi mori këtë nisëm, u trajtua, partnerët ndërkombëtar u shprehën shumë qartë kundër këtij amendamenti dhe amendamenti u rrëzua nga majoranca. Kështu që qërat besoj janë shumë qarta. Nuk shqetëson fakti që ke televizionet e mëdhaja me një influencë shumë të madhe në opinionin e gjërë, po reduktohen, po themi, aksionerët, po marrin përgjësi vetëm një, më bajmë mund kur është njësur kjo iniciativë, më bajmë në qeveri nama që e propozoj limitin e pronësis në instrument. Limiti i pronësis është 20% është i qartë. 20%. Në rastin tonë, në djenin tuaj, kemi këto të ndara, apo se ka pak në thujet publikisht që nuk janë. Ky kontrol ushtrohet nga AMA dhe edhe një herë unë në përgjegjësinë e parlamentit. Unë mund nuk do t'i jepja vetes të drejtën të kërkoja informacion nga AMA për këto çështje sepse do të dukej si ndërhyrje e qeverisë në një treg shumë sensitiv. Se në fakt duke i referuar inovacionit edhe medias, unë për shumë studion time kam patur shqetësime nga shoqata e kablorve televiziv të cilët mbulojnë ato territori që si pas ligjit duhet të mbulojnë 2 televizionet apo 3 televizionet kombëtare, të cilët për arsye krejt normale të mos këthimit të investimit atje, e kanë transferuar në mënyrë private këtë. Dhe një farë mënyre ka problematika dhe të ligjit, se përsa përcakton ligje, ata duhet mbulojnë 80% në mosgaboj të teritorit, dhe mbulojnë 38%, pak të si pas profesuzet partit demokratike, thënë në studio në përqasjes. Atere, do të ishte e dobishme që të gjitha këto pyetje në mënyrë shumë të plot të investigoheshin pran AMA-s. Çështja e kablorëve më ka ardhur në dieni, është ngritur pranë AMA-s dhe më ka ardhur mua në dieni, sepse kablorët janë propozuar që të mbajnë një pjesë të peshës së kalimit në transmetime digitale. Për këtë AMA duhet të bëjë një pasqyrë të qartë të gjendjes dhe të dalë me propozime që patjetër është e dobishme të përdoren gjithë kapacitetet e vendit sepse kablorët ashtu si operatorët televiziv, kombëtar ose lokal janë pjesë e pasurisë tonë të përbashkët dhe sa më mirë të shfrytëzohet dhe sa më mirë të bashkëpunohet, aq më mirë është. Por edhe një herë gjithë secili duhet të mbajë përgjegjësitë vetë, nuk mund të kërkojmë si të them llogari opozitës për shembull pse nuk bën pse nuk çon përpara punën e qeverisë. Pse nuk çon përpara? Po pra. Ne llogarinë kërkojmë opozitë, fillimisht kërkojmë shumicës, se ka marrë përgjegjësinë. Pra secilit përgjegjësitë vetë, secilit përgjegjësitë vetë. Pra në raport me AMA-n ju nuk mund të komentoni sepse problematikat janë ke AMA në fakt. Un mund të kem mendimet e mia, por nuk do t'i lejoja vetes të shprehesha duke qenë në ofiq. Ditën kur nuk do të jem në ofiq, mund të shprehem lirisht. Puna për administratën publike zonjë cila është në këtë periudhë, besoj që duhet keni hasë për vështirësi për shkak edhe të praktikës partiake që ne kemi për kjo është përgjegjësia ime, kështu që mund të përgjigjem plotësisht me të gjithë elementët e duhur. Administrata publike është një nga 5 prioritetet e Shqipërisë në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian. Bashkë me për shembull luftën kundër korrupsionit, kundër krimit të organizuar, pra me një sër elementesh madhor. Dhe ndoshta publiku i thjesht mund të pyesë po pse është kaq e rëndësishme kjo çështje e administratës. Është gjë më e rëndësishme besoj. Dhe ju më kot Bashkimi Evropian na e ka vënë ne kusht, ja u vë të gjithë vendeve që janë në rrugën e aderimit.
sepse pa një administrat profesionale, çdo reformë bëhet e paqëndrueshme. Pra çdo hap që ndërmerr përpara shteti dhe kemi ndërmarrë në këto 25 vjet plot hapa përpara, bëhet e paqëndrueshme. Ka një faturë për këto hapa, duke nuk e di sa shkon fatura e vendimeve gjyqësore për largime të padrejta nga do të vim dhe aty, po shpjegoj përse prioriteti për administratën. Pra, kushte shumë të forta për ta profesionalizuar administratën, kemi patur një ligj të aprovuar me konsensus nga opozita e atëhershme që ishim ne me majorancën e atëhershme që është sot në opozitë, për të kaluar një ligj që forcon shumë shërbimin civil, pra e shtrin nga rreth 3000 vet që ishte atëherë në mbi 17000 vet, ndër 90000, dhe për të ndryshuar komplet mënyrën se si personat hynë në shërbimin civil. Dhe njëherë këtu është e rëndësishme për publikun të dallojmë administratën publike, e cila menaxhohet me kontin e punës, pjesa më e madhe e saj, pra 70% nga shërbimi civil, i cili administrohet me rregulla shumë të forta të ligjit të shërbimit civil. Dhe këtu kemi bërë dallim kolosal që prej shtatorit 2014, që është i njohur nga progres raporti, është i njohur dhe në rajon si shembull i mirë, sepse vendet e tjera të rajonit nuk e kanë arritur këtë stad që kemi arritur ne. Çfarë kemi bërë? Kemi bërë që dhe të gjithë ata që kanë provuar janë sot që flasim mbi 20000 kandidat që kanë provuar sistemin. E din që spari është krejtësisht transparentë, çdo gjë bëhet online dhe çdo lajmërim por dhe çdo hap i procedurës shpallet online. Nuk kanë më nevojë të çojnë tufa të mëdha letrash që ju shkojnë dëm në shumicën e rasteve kur nuk e mbrohen. Dhe pastaj procedura është e sekretuar, procedura dhe testimi me gojë përpara një komisioni të përzgjedhur jashtë administratës është e regjistruar, e videoregjistruar kur kandidati e pranon videoregjistrimin si pas ligjit të mbrojtjes së të dhënave personale. Kështu që të gjithë ata që e kanë provuar e dinë që kjo procedurë është transparente, pa tjetër që është një ndryshim i madhë mentaliteti, sepse si pas renditjes së fituesve, ata përzgjedhin pozicionet e lira dhe nuk përzgjedhin më institucionet ose ministrit personin që duan, pa tjetër që kjo ka hasur rezistencat e veta në fillim, por është një reform që konsideroj në pjesën e saj më të madhe tashmë është absorbuar nga pushteti qendror, mbetet një sfidë për pushtetin lokal i cili operon në mënyrë të pavarur dhe këtu jemi në ndarjen e përgjegjësive, ne i mbështesim me informacion, por ata duhet të operojnë në këtë mënyrë në institucionet e tyre. Dhe pra kemi bërë hapa të mëdha përpara, do të thoja, në shërbimin civil që për mua kanë qëllimin e profesionalizimit të administratës, kanë dhe qëllimin të japin shpresë të rinjve që këtu ka procedura drejta dhe kush punon dhe përpiqet ja del. Dhe në një farë mënyrë ja keni dalë deri më sot. Keni patur problematika se ne e dim shumë mirë që partitë politike në momentin që vinë në pushtet kanë ca detyrime ndaj mbështetësve, ndaj votuesve. Ju keni hasur probleme me Partinë Socialiste, po Lëvizjen Socialiste për Integrim? Pa tjetër që të gjithë deputetët të cilët shkojnë në dhonat e tyre, hasin njerëz që nuk janë në punë dhe që kërkojnë punë. Por, të gjithë kanë... Sa e nuk në telefoni për nga deputet, për shumë? Plot herë, me qindra herë, nuk është kjo çështja. Çështja është, se edhe midis kandidatëve që sjellin deputetët, si do përzgjidhet më i miri, se kjo është çështja. Pra, nuk ka se ka në një shkop magjik ose në një sistem që na lejon të përzgjedhim nëse nuk përcaktojmë rregulla të qarta loje. Dhe të gjithë kanë kuptuar, dhe çështja e rregullave të lojës është edhe diçka tjetër. Në qoftë se rregullat shkelen për disa, ato pastaj bëhen të pavlefshme dhe të pabesueshme. Nëse rregullat zbatohen një lloj për të gjithë, dhe ky ka qenë rasti i rregullave të shërbimit civil që janë aplikuar absolutisht një lloj për të gjithë, të monitoruara nga BE-ja në detajet më të vogla, dhe po të shikoni edhe vetë opozita nuk atakon asgjë nga ky proces, sepse ky proces nuk ka çeduar në asnjë pikë dhe të gjithë le të themi aktorët e lojës e kanë pranuar sepse kanë parë që rregullat janë të njëjta për të gjithë. Çështja e problemi i rregullave është kur ato nuk aplikohen një lloj për të gjithë. Drejt. Flasim për faturën që paguajnë ata që na ndjekin dhe ata që nuk na ndjekin, pra qytetarët. Sa është ajo që ju keni trashëguar, pra po themi mbështetësit tuaj kur hiqeshin me padrejt nga puna dhe kemi faturë për këtë të përafërt, për këtë që po ndodh tash diun, shumë raste që janë procese gjyqësore, se mendojnë që kanë të drejtë, janë hequr pa të drejtë nga pozicioni i punës që kanë gëzuar. Shifrat të fundit nuk kam të këti viti, por di që fatura e trashëguar ishte rreth 20 milion dolar në vit të vendimeve të gjyqësore të prapambetura.
një pjesë e madhe e vendimeve gjyqësore të fundit të reja ishin në favor të institucioneve, në kuptim rreth 2 të tretat nëse zgabohem, sepse pikrisht në ato raste kur janë larguar njerëz nga puna kanë qenë ose nuk kishin kualifikimin e durë ose nuk realizonin punën. Për ka fituar shteti të drejtën. Ka fituar shteti, një volum global të vendimeve të reja gjyqësore, pra të vendimeve të marra pas 2013-s e këtej të ndarë nuk kam një shifër që t'ja dhuja. Po në raport ju keni zgjedhur të lini Francën, të vini në Shqipëri, mbani një përgjegjësi të caktuar. Kemi shifra për sa si ju kanë hyrë në administratë edhe në sajt të këtyre filtrave që i keni vënë ju? Ka plot studentë shqiptarë që kanë studiuar. Në Itali janë çdo vit 17500 e sa që studiojnë dhe laurohen atje. Po. Nuk e di sa përqindin, po ka shumë që vinë, unë takoj herë pas here për shkak edhe të punës. Në stafin tim ka disa që kanë studiuar në vende të ndryshme të Evropës. Çështja është që edhe ata futen në dyetin filtr, pra edhe një herë çështja për ne ishte të krijonim një sistem të besueshëm, ku dhe ata që janë shkolluar mirë dhe ata që janë shkolluar në Shqipëri, më mirë ose më pak mirë, të kenë të drejtat barabarta. Konkurrojnë në mënyrë të barabartë. Të konkurrojnë dhe pastaj të fitë le të fitojnë më i miri. Shifra se sa kanë ardhur nga ata që bëjnë studime jashtë, jo nuk ka. Pra nuk është dhe kriter, nuk është se nxit në nuk shton pik sepse do të ishte pa drejt ndaj studentëve shqiptar, por kush e ndjen që ka bërë një shkollim të mirë, të konkurrojë dhe patjetër do të fitojë. Kam takuar shumë si ju cilët janë edhe penduar që kanë vendosur të kthehen. Ju jeni penduar që Nuk është natyra ime. Do të lidhet nga interesi vetjak njerëzor, jo interes pragmatik po themi, po do të thotë të lësh Parisin duket, për Tiranën në këtë rast ka vlerë apo nuk ka vlerë? Nuk do ta shtroja Parisin dhe Tiranën, më shumë zgjedhja e vështirë për mua ishte të isha larg familjes, që është pjesa e vështirë. Parisi, Tirana janë qytete, nuk domthonjë njerëzit janë ata që kanë takon të thoni kështu, po sigurisht që kushe di diferencat e një shoqërie të zhvilluar me një shoqëri në zhvillim, është krejt normale. Patjetër, por unë mendoj që unë kisha në radh parë mundësinë nga ana familjare që ta bëja këtë gjë dhe mbështetjen e familjes dhe mendoj që asnjë njeri nuk ka të drejtën të kritikoj nëse nuk përpiqet të bëjë diçka. Mua më dha fati jashtëzakonshëm dhe besimi që të bëjë diçka në një nivel të lartë. Keni pas para, keni pas qenë e integruar me zhvillimet politike këtu? Për tjetër, unë i kam ndjekur vazhdimisht, kam shkruajtur një libër për këtë çështje në vitin 2011, që mund t'ja udhuroj pastaj. Kam qenë pjesë, kam pas angazhimin tim në këtë çështje, pata fatin që të bëhem pjesë e fushatës, të shkruaj programin e Partisë Socialiste kur ishte në opozitë për këtë pjesë dhe më pas të marrë këtë detyrë. Mendoj që ka plot tjerë që mund të kishin marrë këtë detyrë, unë përpiqem ta bëj në maksimumin e mundshëm, por mbetem e bindur që çdo njeri në çdo nivel duhet të bëjë në vend që të ankohet dhe të shajë të tjerët, duhet të vendosë atë gurin e vet te muri i përbashkët se unë nuk dinoj rrugë tjetër për të ecur përpara. Kjo do të ndodhë kur ne të jemi shoqëri e zhvilluar dhe sigurisht para gjykimit në shoqëri si kjo jona, jo vetëm shqiptare, por edhe të tjera është elementi më i avancuar. Ju falenderoj zonjë që ishit në emisionin për qasje. Faleminderit ju për ftesën dhe që erdhët në zyrë. Punë të mbar. Faleminderit dhe ju të nderuar të rishikues të Adrianet, bashkëshive në javën e ardhshme. Mirupafshim.